Nëse menduat se I moçmi Sali Berisha doli nga politika me dorëzimin e mandatit dhe shijimin e parave çdo muaj si pensionist, e keni gabim. Nga sekretari I përgjithshëm I Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, mësohet se plakumere jo vetëm që do kandidoj, por do zgjedhë edhe zonën kujdo kokraqefit të kandidoj. Për sa I përket njeriu që qesh ose fles sipas rastit Lulzim Basha, Bardhi thotë se ai do kandidoj në Tiranë. Drejtimin politik nuk mund t'u besojmë emrave që vijnë nga shoqëria civile, sigurisht që do të ketë emra politik. Zoti Berisha do të kandidoj ku të doj vetë, ndërsa Zoti Basha me shumë gjasa do të drejtoj listën e qarkut të Tiranës, tha Bardhi në RTS me delikatesën që e karakterizon. Kjo në fakt bie ndesh me kërkesën e ambasadores amerikane Yuri Kim, e cila ka tërhequr vëmendjen që partitë të kenë kujdes me emrat që do të zgjedhin për listat, të mos jenë persona të inkriminuar, e mbi të gjitha, kur SBA-t I kanë shpallur non grata, mbase Luli e ka ndarë mendjen të shijojë ato pak vila e përfitime dhe të mos e ngjyje gishtin hiç për të provuar shijen e pushtetit si kryeminist. E themi këtë, pasi po e kruan me Amerikën dhe duhet ta di mirë se me futjen e emrit të Berishës në lista, po merret me miellin e Gjermanit. Megjithatë, në fushat jemi, në fushatë në dashuri, gjithçka lejohet. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.